dat begon in je achterhoofd. Fëmi nga shkolla fillore dhe të mesme të qytetit të Vushtrisë dhe Podujevës kishin vërshuar kineman ABC. Ata kishin ardhur të shikonin filma të animuar. Ky organizim ishte bërë nga organizata Culture for All në bashkëpunim me organizatorët e festivalit Anibar, të cilët kishin filluar edicionin e dytë Open Days. Përzgjedhja e komunave në këtë edicion ishte bërë nga Drejtoria e Arsimit të Komunës së Prishtinës. Ky edicion sipas tyre bëhet me qëllim që të sjellin më afër institucionet kulturore tek fëmijët e qyteteve të ndryshme dhe për të rritur artin si profesion të së ardhmës. Njëri nga organizatorët e festivalit Anibar, Vullnet Sanaja, ishte ai i cili mëlpriti këta fëmijë. Unë jëmë Vullneti, vi prej Pejës, ne organizojmë një festival të animacionit në Pej. A dini qëka është filmi animum, krejt? Po, filmi zatimor. Do më thonë, ne organizojmë një festival të filmit të animuar, cilin e organizojmë që 7 vitet e fundit. Festivali, ne kemë fillu me organizu festivalin kër i kemë pas moshën e juj, jo, fakt, i kemë pas 17 vjetë kër kemë fillu me organizu festivalin, edhe kemë fillu si nevoj për që me pasënu jetën kulturore qytetit tonë, po edhe që me shfaq filmat animu, filma vizatimor, cilët na i dojmë shumë. Fillim, na zakonisht kemë shfaq filma, po me ndojvi që kemë marrë një projektor, i kemë marrë do filma cilët sigurt edhe ju i keni po, filmat Disney-t për shambull keni po, sigur ta? Pixar-it? Po? Toy Story për shambull keni po? Me Lodra, bravo. Do me thonë, filmat cilë ti kemë shfaqin fillim, jënë kom filmat me trajë gjatë shkurt. Po tash, gjatë viteve të fundit kemë fillu me shfaqin filma dhe për tritum. Do me thonë, filma dvizatum për tritum. Vullneti ftoi të gjithë fëmijët që të mos e lën pa i shikuar filmat e festivalit Anibar. Kinemat e hapën a një ndërto për shembull është në parkun e qytetit, në parkun e madhë qytetit, ku aty është edhe një liqe, pjesë marsit, për mendoj, audienca mundet me i pa filmat edhe duke gra anije, do më thonë duke vozit anijen. Kështu që juftojmë që kur dëherë që në kohën e gushtit, gjindë një pev, ju bjen rruga ka peja, mardhë dhe me na vizitu edhe neve në festival. Filmat të cilet u shfaqen sot ishin që t'u tregonin fëmijeve se si krijohet një film animuar. Jonë filma cilët jonë kriju prej tritunve, po jonë filma për moshat të ndryshme, dhe të regojnë paka shumë një mënyrë se si mundet me u kriju filmi animum. Zakonisht nashë përdorim teknikat ndryshme për me kriju një film të animum. Animatorët zakonisht e kriojnë një skenar, një storyboard që ka thiret, ajo mas andej vizatohet, vendoset, fillohet, punohet në kompjuter dhe rezultati final është një filmi animum i cili është kriju për mes kompjuteri, do më thonë, diçka digitale. Këta fëmi do të vazhdojnë me aktivitetet të ndryshme në qendrat kulturore të Prishtinës edhe në ditët në vijim.